Ky që shihni është numri i parë i gazetës së qeverisë së Vlorës. Në titullin Për lindja e Shqipnisë, gazeta mban datën 26 gusht 1913 dhe ka në faqe të parë një shkrim politik që lidhet pikërisht me problematikat e qeverisë së Ismail Qemalit. Periodiku, pjesë e fondit të bibliotekës kombëtare, është publikuar tashmë online në portalin e Albanologjisë si një nismë mes bibliotekës kombëtare dhe asaj të Prishtinës. Kjo gazetë është cilësuar si organi i vetëm publicistik në atë periudhë që kishte për synim për të mbrojtur të drejtat kombëtare të shqiptarëve përmes botimeve të shkrimeve të ndryshme me karakter politik, kulturor, edukativ, letrar, diplomatik. Ky koleksion mund të ishte i nevojshëm edhe për bibliotekat e tjera të Shqipërisë, publike, universitare dhe private, edhe për bibliotekat e tjera të niveleve të ndryshme të Kosovës, pra gradualisht u arrit në vedien që ishte në të mirën e punës të kryej një prodhimi përbashkët i të dyja bibliotekave. Bashkë me publikimin online të kësaj gazete, ekzemplarë të saj janë ekspozuar si pjesë e aktiviteteve që vijojnë për 100 vjetorin e pavarësisë. Botimi i Përlindjes së Shqipnisë mbyllet në mars të vitit 1914.